Sa herë takohet me kosovarët, bus sheshja në fytyrën e ti nuk mungon. Presidenti Amerikan George Bush në korrikun e vitit 2008 pati pritur në shtëpinë e bardhë një delegacion kosovar të kryesuar nga presidenti Fatmir Sidiu e kryeministri Ashim Thaçi. E këtu interesonte fort çështja e Kosovës pas shpalljes së pavarësisë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë qenë shtete të lirisë dhe demokracisë. Por se Kosova do të bëhej e pavarur i pari Amerikës e pati thënë edhe gjatë qëndrimit në Shqipëri një vit para këtij takimi. Sooner rather than later you got to say enough's enough. Kosovo's independent. E një takim mes Thaçit dhe Bushit ndodhi përsëri, por tani kosovari i shkon mysafir si president shteti. Këtu në shtëpinë e Amerikanit në Dallas ka për të ndëruar tani ish presidentin Bush me medaljen e urdhrit të pavarësisë, pasi që sipas tij ky dha kontribut të madh për të. Liria e pavarësia Kosovës ndërlidhet drejt për drejt, por mund të them edhe liria me familjen e mrekullueshme Bush edhe me presidentin Bush të vjetër, por edhe me presidentin Bush të riun. Thaçi po ashtu tha se mori një porosi nga ish i pari i Amerikës. Dialogu dhe negociatat nuk kanë alternativë. Marrëveshja paqësore Kosovë-Serbi nuk ka alternativë sepse kjo sjell më tepër paqe dhe stabilitet për tërë rajonin. Pra kemi një mbështetje të plot dhe të fuqishme të presidentit Bush. Këto takime presidenti i vendit po i zhvillon në kuadër të vizitës së tij në SBA.